Radio Kosova. Pa kufi. Radio Kosova, Radio Tirana dhe Radio Shkupi me emisionin Pa kufi. Përshëndetje nga studio Radio Tiranës të dashur dëgjues. Po takohemi si çdo të enjte në emisionin ton të përbashkët Pa kufi, Radio Tirana, Radio Kosova, Radio Shkupi dhe Radio Mali i Zi, ku për 60 minuta diskutojmë tema dhe aktualitete që preokupojnë qytetarët e vendeve tona. Këtu nga studio e Radio Tiranës, një përshëndetje nga unë Jaho Margjeka. Tema që kemi zgjedhur sot për bashkë bisedim ka të bëjë me një aktualitet kulturor të këtyre ditëve. Do të flasim për bashkëpunimin e teatrove shqiptare në vendet tona, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni e Veriut, Mali e Zi, me theks të veçantë Festivalin e Teatrit Shqiptar Mojsiu, veprimtari që do të mbahet në Tiranë ose ka filluar, do të thotë, më 20 deri në 27 nëntor 2023. Këtu në studion e Radio Tiranës jam me Ledjan Gjeqi, regjisor, autor i pjesës teatrale Shtëpia e Zotit, që do të shënoj premierën e veçantë të festivalit, një bashkëprodhim mes Teatrit Kombëtar në Tiranë, Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe Teatrit Shqiptar në Shkup, me regji të Ilir Bokshit. Mirëserdhe dhe faleminderit Zoti Gjeqi. Faleminderit ju për ftesën, kënaqësi. Faleminderit për kontributin në Pa kufi sot. Faleminderit dhe ju për kontributin që jepni gjithë shqiptarëve me emisionin tuaj të rëndësishëm. Kënaqësi. Provojmë të lidhemi me kolegët në Kosovë dhe në Shkup. Shpresoj shumë të jemi okay me networkun. Mirëvete. Përshëndetje Jaho, dëgjohemi shumë mirë. Ju përshëndesim ju në studion e Radio Tiranës bashkë me të ftuarin tuaj. Përshëndes edhe kolegët në Shkup dhe në Podgoris dhe po ashtu edhe të ftuarit e tyre. Këtu në studion e Radio Kosovës me mua është skenaristi dramaturgu Arjan Krasniqi. Mirë se erdhe zoti Krasniqi. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Ju faleminderit juve dhe po ashtu un kam të incizuar një intervistë të shkurtër me drejtorin e Teatrit Kombëtar zotin Kushtrim Sheremeti, meqë aktualisht drejtori është në Tiranë dhe ka të pamundur të jetë në studion. Po, faleminderit mirëvete, faleminderit për të ftuarin tuaj që e keni në studio, zotin Krasniqi, natyrisht edhe për zotin drejtor të Teatrit Kombëtar që ka ardhur dhe ka dhënë kontributin nëpërmjet një interviste për emisionin ton, zotin Sheremeti. Pra, në studion e Radio Shkupit me kolegen Agona Çupi do duhet të jetë Fisnik Zeqiri nga Teatri i Shkupit. Përshëndetje Shkupi, Agona. Përshëndetje Jaho, përshëndetje Mirvete. Jam shumë e lumtur që në këtë format sot më keni mirëpritur edhe mua. Me që për herë parë jam e kyçur me ju dhe sidomos për një temë që është teatri dhe pikërisht që i ngjason kanë shumë të përbashkët edhe me emisionin Pa kufi. Po thuaj se të njëjtin mision. Unë në studio si që teke kam Fisnik Zeqirin, një aktor i teatrit të Shkupit për 12 vjetë me radhë, është edhe protagonist, një nga protagonistët kryesor në shfaqen që do të shifni pas nesër nga Teatri Shqiptari Shkupit. Dhe të dy jemi të lumtur e të gatshëm të diskutojmë bashkë këtë temë të bukur sot. Faleminderit Agona, faleminderit zotit Zeqiri, do të jemi më vonë bashkë. Në studion e Radio Malit të Zi, i ftuari kolegu Senat Gila, është Idris Gjoka, i regjisor. Kronikën e përgatitur nga kolegu Gila, do të transmetojmë diku rreth orës 17. Mendoj të fillojmë këtu nga Tirana dhe të fokusohemi fillimisht tek festivali teatror Mojsiu që po mbahet në Tiranë. Është viti i dytë i këtij formati bashkëpunimi mes teatrove kombëtare të Shqipërisë, Kosovës dhe Teatri Shqiptar të Shkupit dhe do të filloj biseden me njëherë me regjisorin Gjeqi, diçka më gjerësisht për këtë festival i cili u mbajt, vjetë u mbajt në Shkup, mos ka bo, po, në Shkup si vjetë, vjet. Po mbahet në Tiranë dhe vitin ashtëm në Prishtinë. Edhe vitin tjetër është plan në Prishtinë. Festivali ka për qëllim shkëmbimin e eksperiencave dhe njohjen më të thellë, më të gjerë të artistëve të gjithë shqiptarisë, të tre teatrove shqiptar, edhe ka rezultuar mjaft efikas edhe i suksesshëm si festival, jo vetëm për kjo nuk është vetëm një përgjigje e publikut, po është edhe një përgjigje e vetë artistëve që shkëmbimi i eksperiencës ka padur një efekt
shumë të mirë tek rritja e cilësisë, mendoj. Mhm. Kështu që festivali ka filluar si vjet siç dihet, ta kujtojmë për ata dëgjues që janë duke na ndjekur, ka filluar në datën 20 edhe deri në datën 27. Në mënyrë intensive dy shfaqje çdo ditë edhe sallat e teatrit kombëtar janë plotë për plot, me zor gjen vende. Çdo ditë nga dy shfaqje. Në orën nga dy shfaqje. 19 dhe 21 po, të mos gaboj. Po përpiqem të gjej edhe një program të teatrit që ndoshta ti cekim, por ti cekim ti përmendim edhe shfaqjet që janë. Në lidhje me shfaqjen ku unë jam autor, është një shfaqje e cila nuk është pjesë e festivalit në formën e konkurentëve. Pra nuk konkuron për çmime, por është një shfaqje si simboli bashkëpunimit të tri teatrove. Është një bashkëprodhim. Është një shfaqje bashkëprodhim, shfaqje përshëndetëse, e cila do jepet natën e fundit ku do jetë edhe ndarja e madhe e çmimeve. Ju jeni autori pjesës teatrore. Po, po. Titulluar Shtëpia e Zotit. Me regji të Ilir Bokshit, po. Apo jo, dhe bashkëprodhim i Teatrit Kombëtar të Shqipërisë, Tiranës, Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe Teatrit Shqiptar të Shkupit. Kombëtar Shqiptar të Shkupit, se po. Shkupi ka qartë. Dy teatrë kombëtar për shqiptarët edhe për. Nëse kemi mundësi për të gjetur disa nga pjesët që do të vijnë. Festivali ka nisur në datën 20 nëntor me shfaqjen Vojcek, prodhimi i teatrit kombëtar shqiptar. Në 21 nëntor ka qenë teatri i qytetit Gjilanit me shfaqjen Fausti, po në datën 21 nëntor janë grafitet teatri i qytetit të Preshevës. Data 22 nëntor pati dëshira e tretë nga teatri Petro Marko Flor. Pastaj më vonë data 22 nëntor teatri Migjeni Shkodër. Sonde data 23 ora 19 është fluturimi mbi teatrin shqiptar, është teatri Kumanovës. Në datën 23 nëntor që është prapë sot ora 21 është Nuse vetëm për letra, teatri Andon Zako Çajupi Korç. Në datën 24 është Mas për Mas, teatri Adisheu Gjakov. Edhe teatri Bekim Femiu Prizren më vonë. Vjojmë me datën 24 është mbreti lirë teatri Metropol Tirana. Data 25 është Gajdo, teatri kombëtar eksperimental, kujtim s'paj vogli. Data 25 prapë është teatri shqiptar Shkup me Nyjat. Data 26 është Karantina, teatri Gostivarit. Po në datën 26 është 1984 teatri kombëtar i Kosovës. Në datën 27 është Hana po fluturon, teatri Adriana Ferizaj. Dhe së fundmi shfaqja përmbyllëse, e cila është shfaqja përshëndetje që unë parathash, është Shtëpia e Zotit me regji të Ilir Bokshit. Po, dhe me autor. Me autor. Ledian Gjeti. Po, mua edhe kjo do jetë edhe nata e ndarjes së çmimeve. Po e përsërisim për gjithë kuriozët që do donin të ndiqin. Një gjeografi e kënaqshme pjesëmarrje. Po, edhe në fakt është një veprimtari e munguar e teatrit shqiptar. Për fat keqësisht duhet ta themi që ne deri para pak vitesh nuk bashkëpunonim dhe nuk e njihnim më së miri njëri tjetrin si artista apo si performues apo edhe kjo na bën shumë mirë ndër veprimi bashkëpunimi se ne mund të jemi tre shtete po jemi një komb. Po, natyrisht. Një atë edhe nocioni teatr kombëtar nuk vlen vetëm brenda kufive gjeografik të Shqipërisë që ne kemi rënë dakord politikisht. Teatri kombëtar është qartë për çdo vend shqiptolës. Po, po. Dhe natyrisht eksperienca e organizimit të vitit kaluar në Prishtinë, që ishte formati i parë, pra hera e fillimi. Kam përshtypjen që vjetë ka qenë në Shkup. Në Shkup, më fash, por në Prishtinë do të jetë vitin e arshëm. Vitin e arshëm dhe për arsye teknike, sepse po rikonstruktohet teatri kombëtar i Kosovës, i Prishtinës, edhe vitin e arshëm për këtë arsye do jetë atje. Po. Në Shkup, unë nuk nuk jam dëshmitar okular i festivalit për disa arsye të arsyeshme pune që nuk kam qenë pjesë e festivalit, por që pa diskutim kam informacion që ka shkuar shumë mirë edhe prandaj do vazhdoj të përsëritet. Faleminderit Ledian për këtë pjesë, do të shkojmë në Radio Kosova të ndjekim intervistën që ka bërë kolegja Mirveta Uka me drejtorin e teatrit
kombëtar të Kosovës, zotin Sheremeti. Mirëvete? Po, jaho, intervista është e gatshme. Ne filluam bisedën me zotin Kushtrim Sheremeti pikrisht për përgatitjet dhe për esurinë se si po shkon festivali. Po, natyrisht, të përshëndetemi edhe një herë me zotin Krasniqi, natyrisht. Po, patjetër, do ta kemi pak më vonë në bashkëbisedim këtu zotin Krasniqi. Unë i kërkova ndjes që do të jetë pak më vonë, por është e kuptueshme natyra e misionit ton. Fillimisht do të transmetojmë intervistën me drejtorin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, zotin Kushtrim Sheremeti. Festivali Teatri Shqiptar Mirësiu është i miqsu vjet me iniciativën edhe me një marrëveshje të nënshkruar prej Teatrit Kombëtar të Kosovës, Teatrit Kombëtar të Tiranës dhe Teatrit Shqiptar në Shkup. Edhe një andër e kam moshme është këthy në realitet edhe në vitin e kaluar në Shkup për 2018 kemi pas festivali një parë të Teatrit Shqiptar të cilën e kemi të tulluar në mëjësi. Në përsa si vjet, është edicion i dytë, i cili organizohet në Tiranë, me të njëjtin format, prej të teatrëve, kombëtare shqiptare, ndërsa vitin e ardhshëm do të jetë në Prishtinë. Do të thotë marrëveshja është që ky festival çdo vit sillet në njën prej kryeqyteteve tona, një prej teatrëve tona, në sistem të rotacionit, do të ka fillu Shkupi, jetës Tirana dhe bazën Prishtina dhe këtë rënditi dhe tjetë për gjithmonë. Kemi rëfet në shpacit të vjetë, dikur 65% janë shpacit të dramaturgjit kontarë, edhe që do të kurozohet në atë punit me një bashkë përvim të tri teatrëve kontare e të vjetë përvim i tre teatrove edhe i festivali, që është premiera e shpacit Shtëpia e Zotit me regjitë e gjithë kokshëm. Përgatitjet kanë shku mirë e marë, festivali ka fillu edhe po vazhdo mirë e marë, me pjot trupa, me të bashkëpunime, me balavacim të ideve, me balavacim të stileve të estetikës, por edhe me njohje të njëri tjetrit. Edhe festivali për duket edhe në këtë edicion në dy, po e mbrinë dhe po e të kalion të shumë në në vetë. Po, do të thotë këj festival do të jetë i përveçëm, do të jetë tradicional? Këj festival shpresojmë që të ketë jetë atë që ka njetë tre teatrë kompare tona. Këj ka qenë që dhimi njësje. Karakteri ti është vetëm promovuës? Jo, është ka karakter garues. Edhe garues. Ka karakter garues, ndonë 12 shmija, edhe ndonë të dhe trofeu me mëjësiu. Kemi insistu shumë që ky festival të jetë garues, që të ketë edhe garë, edhe balafacim, edhe njohje, edhe kemi shmime të jazërën njështë mira për shfaqe dhe shumë stimulusë për shfaqe, për regjisor, për skenarist, për dramaturg, për aktor, për kostumograf, për skenograf, edhe për gjitha pushtet janë të mbuluara, për shkak se ne kemi besu që kjo është mira me mire mundshme, që të zhvillohet edhe bashkëpunimi, por e të zhvillohet edhe produkti qytetor i teatrit. E sidomos se kemi në fokus dramaturgjinë shqiptare, kështu që si vjet edhe vitin e kaluar dhe si vjet do të jetë çmim edhe për dramën më të mirë shqipe. Edhe një kësisht edhe bashkëpërvimi, që është jashtë konkurence, është bashkëpërvim 100% me artistë shqiptarë nga të trija bandë. Skupi nga Prishtina edhe nga Tirana. Juria që do të bëjë për zgjedhjen e pjesëve më të mira është një juri e përbashkët nga të tri vendet? Si pas marrëveshjes, vendi një kësirë gjithmonë e ka një antarë të jurisë, të deleguar, dhe sa dy vendet tjera i kanë nga dy, si vjetë për shkak se ndonë në Tiran, është një antar jurie nga Tirana, e që është aktoria Luka Muja, nga Prishtina i temi aktorët Arnon Morina edhe Shqendin Isaidi, dhe sa nga Shkupi është publicistja dhe gazetarja Diana Toska, edhe aktorit Brito Ame, që është peshja e juristës si vjetme, e cilja do të bëjtë përgjedhjen e 12 shmimeve, edhe do të bëjtë darin e 12 shmimeve
për më të mirët e edicionit të dytë të festivalit në Cijë të Dibu. Teatri Kombëtar me çfarë do të paraqitet, me cilën shfaqje do të garoj? Teatri Kombëtar i Kosovës, po i Kosovës. Paraqitet me shfaqje 1984 të George Orwell, në regji të Igor Menjiski, në regjisor francez. Ndërsa shfaqje tjera nga Kosova, janë shfaqja mas për mas. Janë në gare edhe ato? Një bashkëprodhim i Teatrit të Gjakovës dhe Teatrit të Prizrenit. Shfaqja Fausti, një bashkëprodhim i Teatrit të Gjilanit, Teatrit të Prizrenit dhe Teatrit të Prizrenit. Si dhe shfaqja Hëna po Pytoron, shfaqje produksionit Teatrit të Prizrenit. Këtë e katër që janë shfaqjeve nga Kosova, ndërsa kolektiv nga Kupi edhe nga Rubika Shqipëris kanë njën me shfaqje tjera, gjithë e në 5 shfaqje në total, 14 në konkurent, edhe publiku është shumë i gjumëtur, komunitetit është shumë i gjumëtur, qëto mbërëmje dhe dit ka dit diskutime, debatën një shfaqje, pas me komunitetin, mbërëmje ka shfaqje, ka fest, është një fest e madhe të atërore, Ka interesim nga publiku? Që të vazhdojmë dhe përshpesojmë që vitin arshëm të ngrisim nivelin edhe në tutje në Prishtin, për shkak se edhe nga edicioni kaluar edhe nga si vjet, ne po mësojmë të gjithë të drejtuesit të teatrëve, edhe të drejtuesit të teatrëve të Tiranës, edhe drejtuesit të teatrëve të Shkupit, edhe ne të gjithë po mësojmë se si të bëjmë sa më të mirë këtë organizim të jashtëzakonshëm edhe këtë festival shumë të madh. Zoti Kushtrim, ka pasur edhe më herët projekte të realizuara nga aktorët viseve të ndryshme shqiptare, bashkëpunim që më shumë ka qenë një bashkëpunim individual. Çka mund të thoni për bashkëpunimin në nivel institucional tani? Është, e thash edhe më herët, është një ëndër e bërë realitet, që e për çka i falenderoj shumë kolegët nga Tirana, edhe Shkufi, zotin Altin Basha, edhe zotin Adem Karaga, qëtashtu edhe drejtorin që ka qenë në vitin e kaluar të Ervin Quli, që kam besu në projekt, edhe ju kemi fut kësaj, ju kemi fut kësaj sfide, në cilën për edhe në realitet. E mira është që si jetë, dy ministrat e kulturës, zotin Qeku edhe zonja Margariti, kanë vërë një marveshje për bashkëpunim 4 orë me dy vendeve, e ku pjesë e kësaj marrëveshje është futur edhe për festivali Mëlsiu, edhe kemi një dedikim mbrapa dy ministrive të kulturës për mbështetje të përhershme të këtij festivali, edhe njëkohësisht e falenderojmë shumë të gjithë ministrat shqiptar, edhe ministrin e kulturës, të Rubikës dhe Masimin Kaderiu, të cilët kanë dhënë përkaje të tjera. Edhe diçka lidhur me shijen e publikut, nëse mund të na thoni, a vreni se ka një interesim të shtuar, apo zgjohet ky interesim për të ndjekur shfaqjet e çfarë më tepër pëlqen publiku shqiptar? Publiku shqiptar është publik jashtëzakonshëm, shumë cilësor, e një teatrin shumë mirë, edhe i pëlqen edhe i tonë edhe i ndjek shfaqjet e mira. Mos harrojmë se teatri është jo rastësisht arti më elitar që ekziston në botë, mikrosisht është edhe tek ne. Po normalisht, me qenë se vinë trupa të shfaqjeve për qyteteve të ndryshme, trupave të ndryshme, teatrove të ndryshme, ka dhe ballafaqime estetike, e që për te i garës, ne të gjithë mësojmë të njëri tjetër, jemi kritik dhe autokritik, mbi teatrin, mbi format e teatrit, mbi mundësitë e teatrit, dhe mbi atë që teatri e thot, dhe edhe ka mision, që nga themelimi deri tash. Teatri është ndjetur shumë i madh, që nga femenimi, që nga koha inkuzicionit, edhe tash në këtë kohën e luftës e madhe me media sociale edhe me media tjera, me gjitha teatri është ndjetu si mëj madhë për gjitha arteve, edhe bazon të ndjetoj fuqishë. Zoti Kushtrim, nuk po e marrë me shumë kohë sepse e di që keni shumë angazhim me këto ditë, unë ju falenderoj shumë që ishi pjesë e emisionit Pa Kufi, dhe shpresojmë që vitin tjetër kur ky festival të mbahet në Prishtinë, të jemi aty dhe të realizojmë drejt për drejt emisionin ton. Ju falenderoj. Falenderojm për interesimin e juaj të gjithë radiove partnere, edhe juroj festat e dhëmtorit të gjithë dëgjuesve tuaj, qoftë në Kosovë, qoftë në Rodikën e Shqipërisë, qoftë në Maqedoninë e Veriut, qoftë në
në Kosovën Lindore, apo edhe në Malin e Zi, në gjitha vendet ku jetojnë. Jaho, kjo ishte intervista me zotin Kushtrim. Nëse tani me lejen tuaj do të transmetonim intervistën e bërë në Podgoricë? Jo, du të shkojmë në Radio Shkupi. Po, do shkojmë në Radio Shkupi. Më përpara du të shkojmë në Radio Shkupi. Pa tjetër. Atje me kolegen Agona Çupi është Fisnik Zeqiri nga Teatri i Shkupit dhe të shojmë opinionin e tyre për këto realitetet të këti festivali, por edhe për Teatrin Shqiptar, Kombëtar të Shkupit e të tjera. Atër, Agona, mikrofoni për ju. Faleminderit. Ne me Fisnikun po diskutonim tani teksa ju ndëgjonim çfarë të sjellim ne nga Shkupi, edhe ideja më e mirë na u duk eksperienca vitit kaluar, meqë ne ishim në Koçirë edhe parë. Po, vërtet. Vitin e kaluar dhe ishte pikërisht në frymën e nëntorit, njësoj me festat bashkë edhe vjet, nga data 16 deri në datë 27 nëntor, 12 ditë. Për dallim nga Tirana që këtë vit praktikon dy shfaqje në ditë, ishin nga një tek ne. Të njëjtat çmime shoh që janë të vendosura në rang edhe këtë vit, domethënë bëhet fjalë për ato lloj kategorisë që kanë qenë edhe në Shkup. Dhe unë doja të pyes Fiznikun nga aspekti i aktorit, nga ato të cilët janë në skenë dhe vazhdimisht kur dalin në skenë kanë bashkëpunime dhe harrojnë këtë çështje në cilin shtet jetojnë, ku janë, si ka qenë kjo eksperiencë e vitit kaluar, edhe si do ta vazhdojnë këtë vit. Përshëndetje Gona, përshëndetje të gjithëve atje. Përshëndetje edhe nga Tirana. Shpresojmë që këtë lloj debatesh të ketë edhe më tepër edhe sidomos për kulturë dhe për teatrin, meqense jemi të vetëdijshëm edhe që mungojnë shumë, po kur ndodhin edhe kështu gjana edhe bashkëpunime të mëdha, sigurisht që bëhen ndoshta një bujë e madhe dhe sigurisht që na jepet edhe një farë hapësire që ne të flasim për teatrën edhe për një pjesë kulturës që vërtet luan rol shumë në shoqërinë tonë, po shumë pak preket dhe diskutohet për atë pjesë. Sa i përket edicionit parë, pak në fakt e rikthimit të edicionit parë të Mojsiut këtu te ne, sigurisht që me qenë se ne ishim edhe një koçir të festivalit edhe kishim një barë, sikur mbanim barën më të madhe të asaj dhe ati organizimit festivalit, e nisëm pak sikur me një stres, gojtë të marë, me qenë se sigurisht duesh të presim edhe gjitha teatrot më të mëdha që ishin të qendrave shqiptare, si Tirana, edhe gjitha to fakt teatrove të qyteteve që në Shqipëri, në Prishtinë, bashkë shqiptare. Mirë po, me gjithë procesin me cilin kaloi edhe u organizua tërë festivali, nga opinionet në bazën barimit të festivalit sigurisht që ishin goxha pozitive, kështu që shpresojmë që kështu ky trend të vazhdojë kështu, edhe me qenë se ky festival është sikur një nismë e një ideje të madhe, tani nuk presim ne që ndoshta edicionet e para të jenë të perfekcionizuara, mirë po kemi nisë sikur këtë festival dal nga dal si një foshnje e posa lindur tani dal nga dal të arrisim edhe të asjelim në atë format aty ku e ka vendin edhe aty ku duhet jetë një festival i tirë më barkomtar. Po edhe nevojat pastaj gjatë rrugës korrigjohen. Po sigurisht. Ashtu si që lindin ato kërkesat. Si që përdorim një fjalë, tu pa, tu bo. Një fjalë karakteristike e Shkupit. Si vjet nga Maqedonia e Veriut, neve përfaqësohemi nga tre qytete, është Gostivari, Shkupi edhe Kumanova, e thatë edhe në Tiranë, kur u prezantuan shfaqjet, dhe Teatri i Shkupit, një nga protagonistët e shfaqjes në jetë, jeni edhe ti, është një shfaqje që për mua është karakteristike për shkak se përfshin kastin, gjithashtu edhe tekst shkruesin që është Refeta Bazi, edhe regjisorin që është Kushtrim Bekteshi, të gjithë janë shqiptare, të gjithë nga Maqedonia e Veriut. Si ishte përgatitja e nyjes, me që do paraqiteni nesër, pas nesër në fakt është shfaqja në Tiranë e kësaj? Në fakt shfaqja është punuar ka 2 vite që është punuar, pastaj kemi pas. E qëndron në repertuar? Po, qëndron në repertuar, e cila luhet në repertuarin e Teatrit Shqiptar në Shkup. Kështu që tani ne kemi filluar edhe me përgatitjet përsëri që të bëjmë të përgatitemi në fakt për shfaqjen që do të jepet pas nesër.
kështu që bëjmë në rikthimin e shfaqjes, përsëri e kemi rikthyer edhe regjisorin në teatr që të merret me ca detaje, me qenë se dinë që shfaqjet pasi që kalojnë një kohë të gjatë, dinë t'i humbin ca finesa, ca detaje të vogla të cilat janë punuar gjatë procesit me regjisorin edhe gjërat cilat gjatë kalimit të kohës dimë edhe aktorët të bëjnë punën e tyre që ndonjëherë ti zbehin ca gjëra. Kështu që shpresojmë që shfaqja të merr atë formën që e kishte formën fillestare, formën do të thotë formën më të mirë që e kishte. Kështu që shpresojmë që do shfaqemi në mënyrë më të denjtë atje. Shkupi ka përgjegjësi sepse vitin e kaluar kishte e çmimin e shfaqjes më të mirë. Po prandaj edhe kjo na vë pak në siklet. Po sigurisht që gjitha trupat tjera kanë shfaqje fenomenale, kështu që pak më rëndësi ka çmimi, pak më rëndësi ka edhe gjitha ato, por më rëndësi është që më në fund arritëm që të bëjmë një bashkëdyzim ose një mbledhje të gjitha teatrove kombëtare që fundi-fundit edhe ideja e festivaleve është që të shkëmbejnë përvoja e njëri tjetrit. Ku ne e dim që në kohën e fundit ose vitet e dekadet e fundit bashkëpunimi i teatrove shqiptare ka qenë shumë në numër shumë të vogël. Do të thotë ndonjëherë që teatri shqiptar i Shkupit dinte që të ftonte aktor prej Prishtinës, prej Tiranës, prej Shqipërisë, por shumë pak ka qenë kjo aktuale viteve të fundit. Po, prandaj ky lloj i organizimit të këtij lloji të madh fakt të festivalit, shpresojmë që do të sjell bashkëpunime të reja edhe po mendoj bashkëpunime edhe sigurisht shkëmbime të aktorëve Prishtinë, Tiranë, Shkup, se po mendoj se vetëm kështu mundemi të edhe si aktor me të ndërtohemi, të ndërtojmë fakt veten duke nda eksperiencat me njëri tjetër. Ndryshme me njëri tjetër. Neve po diskutonim pak më herët se pas të festivalit Mojsiu ka pas jashtë këtyre kornizave të festivaleve miqësi edhe ardhjet e teatrit të Prishtinës, të Tiranës. Ndonë se pak, por është një fillim i mbarë. Po, për shembull në shfaqjen Nyet kemi Bislim Muçajin, aktorin e madh të Prishtinës, ku e kemi si Nikoqir në shfaqje, ku ndoshta edhe kjo mund të jetë ndoshta të themi si një fillim i mbarë i idejës që është të filluar, që të fillon në fakt edhe bashkëpunimi ose shkëmbimi aktorëve mes teatrove. Po edhe fillimi, në fakt, ideja që të bëhet një shfaqje përbashkët me aktor të trupave si që është në plan këtë vit? Po, si që të vit që tani është duke bëri Liri, një punë goxha kolosale. Tani shpresojmë që kjo do mbahet në trend kjo dhe viteve tjera, edhe natyrisht kjo... Vitin e kaluar nuk ishte, është diçka që lindi nga vitin e kaluar? Nuk ishte, po, shkaku se kjo ide lindi pikërisht në këtë festival. Prandaj them në fillimin e festivalit. Prandaj them se sigurisht gjëra të tilla dhe gjëra të mëdha të tilla sigurisht do dalin edhe në edicione të ardhshme gjatë organizimit të këtij festivali. Tani them kjo nismë solli diçka shumë të madhe dhe shumë të fryqshme. Po. Tani do të shohim vitet e ardhshme, të shohim çka do të sjellë, çfarë fryte të mëdha do të na sjellë ky festival. Po Agona. Po, faleminderit Agona, faleminderit Zotit Zeqiri. Shkojmë në Radio Kosovë, prej atje do të transmetohet kronika e përgatitur nga kolegu Senat Gila. I ftuar i ti është regjisori Idriz Gjokaj. Të nderuar dëgjues, të nderuar koleg, tema sot me sigurisht se me besonin na takon shumë ne, edhe pse ne ende nuk kemi ndonjë teatr shqiptar këtu në Maltezi. Unë për këtë bisedua me regjisorin Idriz Gjokaj, i cili aktualisht është ndihmës drejtori i Qendrës për Kulturë në Tuzë, i cili shprehu nevojën e domosdoshme për themelimin e teatrit shqiptar në Maltezi. Jemi akoma pa institucion që është për mendimin tim kulti i shenjës shpirtërore. Unë kam tentuar edhe më herët që të bëjmë diçka. Ideja ime konkrete ka qenë që ne
të jemi si një filial e teatrit kombëtar të Malitzi, por gjithmonë në gjuhën shqipe. Po nuk kam hasur në situash në mirë kuptim. Ajo që mund mendoj dashti është momenti që ne të paktën këtu në komunën tonë ta gjejmë një mënyrë që të kemi një teatr, po them gjysë profesionist, për shkak se ne nuk kemi akoma njerëz të duhur të profesionit, po që gradualisht mund t'i krijojmë ata në kuptimin që përgatisim gjeneratat e reja që nesër dikush prej tyre të shkojë të studiojë, qoftë në akademinë, në Universitetin e Arteve në Tiranë, qoftë në Prishtinë. E sigurt është që ne mundemi të formojmë teatrin dhe të kemi ndihmën e Shqipërisë ose teatrit të Shqipërisë, jo vetëm financiare, po të kemi edhe ndihma të tjera. Do të thënë, kur them ndihma të tjera, e kam parasysh qoftë me leksione të ndryshme, të sjellin profesor të ndryshëm, të kemi workshope të ndryshme, edhe kështu mund punojmë shumë më mirë se sa, për shembull, ajo që ishte ideja paraprake për teatrin, filialen e teatrit kombëtar të Malitzit. Nëse ne duam një teatr për etnin ton, atë të duhet të mendonim se ku dhe si. Them të drejtën, e di që edhe në Ulqin ka njerëz të kualifikuar, nuk do të thotë se duhet të jetë me patjetër në Tuzë. Unë do të kisha dëshirë të ishte në Tuzë. Po sa jemi të përgatitur ne për një institucion të tillë, sa jemi gati me kuadro, por edhe si shoqëri, dhe ku janë përpjekjet, tendencat që diçka të bëhet në këtë drejtim? Ne jemi pak, po nuk jemi edhe aq të përgatitur për teatrin. Unë them jemi pak për shkak se këtu te ne në Tuzë, në Malsi, gjithmonë ka pasur njerëz që janë marrë në mënyrë amatore me teatrin. Vitet e mëhershme, diku prapërsisht deri nga vitet 2000, më kujtohet që ka pasur gjallësi në lidhje me teatrin. Kanë punuar shfaqje të ndryshme, shoqata të ndryshme të Malsisë. Kohëve të fundit kemi stagnuar. Tashti, sa jemi ne si shoqëri të përgatitur për teatrin, se di çfarë them, ne kemi qenë përgatitur, po tashti ndoshta edhe kjo teknologjia që na ka bërë kështu të çakërdisur, ndoshta kjo na ka lënë pak mbrapa për teatrin. Ajo që unë do të doja është se ne si etni duhet patjetër të edhe nëse nuk jemi të përgatitur ta gjejmë mënyrën për të përgatitur dhe për të sajuar diçka, qoftë edhe si diçka të gjysmë, po them gjysmë amatore, por që të ketë diçka. E di që nuk qim është bërë një shfaqje së fundmi, një shfaqje të Komedia dell'Arte të Luigi Pirandellës. Jo të gjithë hajdutët vinë për diellun, madje ka shfaqur edhe në teatrin kombëtar të Malitzi. Kështu që dikush është duke tentuar, duke punuar, po nuk, për mendimin tim, këto nuk janë të mjaftueshme sa duhet që, ose paktën nuk e di, kemi një këshill kombëtar në Malitzi, do shta ky këshill kombëtar të duhet të ftonte njerëzit që janë kompetent për të parë se si çfarë mund bëhet që të krijojnë teatrin ton, të etnisë ton, të shqiptarëve në Malitzi, ndoshta. Shpresoj në të ardhmen do të punojmë diçka për të pasur diçka më konkrete në lidhje me teatrin. Unë do të kisha shumë dëshirë që të jepja kontributin tim, po jam në pritje. Këtë ditë po bëhet një aktivitet teatror në Tiranë, por shqiptarët e Malitzi nuk janë pjesë e këtij aktiviteti. Sa janë kontaktet me teatrat rajonale shqiptare të punëtorëve ton kulturor? Ne këtu në Tuz kemi tentuar që të jemi në kontakt me jo vetëm me teatrët në Prishtinë dhe Tiranë, po edhe në Shkup, me shqiptarët e Shkupit. Edhe ne kemi në plan programin vjetor që her pas here që sjellim shfaqje të ndryshme teatrore, qoftë komedi, qoftë zhanre të ndryshme. Po problemi është kur ti nuk prodhon diçka, kur s'ke produksion, si mund t'ja bësh që për shembull të shkosh në festivalin që është duke u zhvilluar këtë ditë, për shembull në Tiranë. Si bëhet kjo? Kam kontaktuar edhe njerëzit që janë në Prishtinë, që marrin pjesë aty edhe nga Shkupi, shqiptarët e Maqedonisë që marrin pjesë në atë festival, dhe sa di unë, në diënin time nuk ka shqiptarët Malitzi që marrin pjesë në këtë festival. Nuk është faji i organizatorit. Faji është i unit që nuk prodhojmë, se me siguri do të naftonin, ose do të gjeni mënyrën që të themi që po punojmë edhe ne, naftoni edhe ne. Dhe unë nuk e di nëse Ulqini apo Plava kanë këto kontakte të lidhe me teatrot, por ne duhet pa tjetër të bëjmë diçka, edhe në qëse nuk prodhojmë, për t'i sjellë ata këtu dhe për të parë se si mund bëhet në të ardhmen bashkëpunimi, që
Ta kuptojnë edhe ata një herë mirë se ne na duhet, kemi nevojë që të na ndihmojnë kur janë në pyetje dhe kur bëhet fjalë për teatrin. Sidoqë të jetë, shqiptarët në Martësi kanë nevojë për një institucion të tillë kulturor. Besoj se kjo temë dhe bisedën të cilën e bëm me regjisorin Gjokaj do të dëgjohet nga ata të cilët duhet të dëgjojnë dhe mund të ndikojnë në themelimin e tij. Nga Podgorica për Pakufi, Senat Gile. Faleminderit, po mirëte, faleminderit kolegut Senat Gila dhe regjisorit Idris Gjokaj, ishte kronika e përgatitur nga Radio Mali i Zi. Vjojmë biseden këtu në studio në Radio Tiranës me të ftuarin ton këtu, regjisorin Ledjan Gjeqi. Siç ju tham dëgjuesve, Ledjan, ju jeni autori pjesës teatrore Shtëpia e Zotit, që do të shënoj premierën e veçantë festivalit. Po. Siç thamë, është bashkëprodhim mes Teatrit Kombëtar në Tiranë, Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe Teatrit Kombëtar Shqiptar të Shkupit. Pjesa është me regji të Ilir Bokshit. Një synops ose një përmbajtje të shkurtër për për pjesën, me që ju jeni vetë autori pjesës, po, keni shkruar vetë. Patjetër, dhe pyetje shumë e mirë që edhe dëgjuesit ndoshta do ishin pa kurioz. Së pari po bëj një parantezë që dramaturgjia ka si synim edhe si detyrim profesional të paraqes problematikat e shoqërore të vendit ku jeton autori. Edhe pjesa është pjesë Zotit bën fjalë për një band kriminale të cilët kultivojnë lënd kanabisi në një shtëpi bari. Mm-hmm. Edhe me pak fjalë këtyre i ndodh një sulm i papritur nga një band tjetër për t'i vjedhur mallin e çmuar, edhe i lind nevoja urgjente për të ndryshuar vend. Edhe i duhet një vend ku nuk hyn askush, pra mm-hmm. që të çojnë bimët te një vend ku nuk hyn askush. Po. Edhe ky vendi ku nuk hyn askush është shtëpia? Jo. Jo. Ky vendi ku nuk hyn askush që ata bien dakord çojnë bimët është biblioteka e qytetit. Okay. Edhe shkojnë, okay. Instalojnë të gjithë të biblioteka e qytetit sepse aty nuk hyn askush. Edhe pastaj aty ka shumë ngjarje, ku duhet të hynte, shumë kushte, është një ironi me nivelin në e të lexuarit që ne fatkeqësisht kemi si shoqëri. Edhe aty ndodhin gjëra të bukura apo edhe të tmerrshme. Okej. Okay. Po pjesa artistike, pjesa si është realizuar bashkëprodhimi, aktorët janë të përbashkët, janë apo Si janë përzgjedhur. Duke nisur që nga aspekti ekonomik, si ka zgjedhur regjisori me audicion. Okej. Okay, patjetër ka bërë audicion, por pa. Që ka aktor më së shumti kanë nga Tirana nga Kosovo, për disa lehtësira teknike që të Tiranës jetojnë këtu, por është një harmoni dhe përbashkësi aktorësh nga Tirana, Shkupi dhe Prishtina. Dhe shfaqja është me datë 27. Me datë 27 në orën 21 në skenën e madhe të Artur Binës, skena 400. Po, që është Teatri Kombëtar aktualisht, po, derisa të ndërtohet i riu. Po, derisa të ndërtohet i riu. Okej. Okay. Atëherë, pjesën, të themi pjesën e parë për atë që është festivali Mojsiu, e quaj pak sa të ezauruar, dhe do të doja për pak minuta që jemi bashkë, sepse duhet ta përpjestojmë kohën edhe me kolegët, të flasim për një dy gjëra që i specifikon një nga aktorët tanë të mirë njohur, Luftar Paja. Teatri thotë ka dy probleme të mëdha, mungesën e regjisorëve dhe të dramës shqipe. Urdhëro. Po, shumë pyetje mirë edhe kjo. Së pari me dramën shqipe kemi problem serioz, sepse pavarësisht se në këtë po ta them një bindje festival është drama shipe pjesa juaj, patjetër regjisori është. Shikoj në rrafshin tim personal, un jam ndiem me fat edhe mirënjohës edhe drejtuesve të festivalit edhe regjisorit edhe gjithë që pranuan të punonin me mua në rrafshin personal. Por drama shipe ka problem të madh për arsye se ne në Shqipëri nuk kemi strategji të zhvillimit të dramaturgëve. Që do me thënë, po ju jam një fakt interesant. A mund të themi se pavarësisht këti momenti që është shumë domethënës, ky festival, a ka krizë teatri? Shikon, në qofë se ne do mendojmë që jemi shkëlqyer, nuk do esim kur për mirë. Krizë pa tjetër që ka, por mendoj që të mos e shikojmë... Duhe krasuar me kineman, me filmin, me zhanret e tjera, e kam fjallën. Shiko, ka krizë, por nuk duhet jemi pesimist për këtë.
Mendoj, sepse ne jemi në zhvillim e sipër. Në lidhje me dramaturgjinë doja ta përfundoja një përgjigje shkurt, qose e kemi si kohë. Po, patjetër. Që për shembull, dhe fatkeqësisht në Shqipëri, edhe për çudin tuaj, besoj, nuk ekziston asnjë dramaturg i punësuar. Kjo në mënyrë të tërthort, do me thënë që dramaturgji në Shqipëri ne nuk e konsiderojmë profesion. Si rrjedhoj, dramaturgji shkruan aji që ka nge dhe aji që ka qef. Por që të kesh qef, do me thënë se ke potencial, pa tjetër. Pra, kemi dramaturg shumë të mirë, nuk duhet ti... Nuk e ke të garantuar se pjesa jote do të ketë, do të zërvën, do të ketë hapësirë në x po këtë, sken? Këtë, po, pa tjetër, pa tjetër. Pastaj, shiko, neve kemi aktor të punësuar, regjizor të punësuar, grimier të punësuar, administratë të burimeve njerëzore të punësuar, por nuk kemi asnjë dramaturg të punësuar. Dikush që të mendoj për të shkruar, ka nevojë që të ketë një standard ekonomik. Natyrisht. Pavarësisht se un për shembull personalisht që shkruaj, un punoj edhe në televizion, i plotësoj disa standarde duke u tejlodhur në disa aspekte të tjera, por që shteti nuk ka asnjë strategji për zhvillimin e kësaj. Edhe kryesisht dramaturgji, këtë e them me keqardhje, që i ngel të shkruajnë ai që ka ngel, ai që ka ngel zakonisht janë pensionistat, por nuk ndodh në historinë botërore të teatrit të dramaturgjisë që dikush të ketë shpërthyer 65 vjeç. Po regjisora kemi. Pa tjetër që kemi shumë të mirë, kemi regjizor shumë të mirë, për shumë Altin pra Basha, nuk kemi mungesë regjizorës. Shiko, kemi regjizor shumë të mirë, por nuk do me thënë që këtu është kulmi që mund të arrim. Edhe ata vetë që ne kemi disa që janë shumë të mirë, dhe ata vetë aspirojnë për veten e tyre që ta ngrenë edhe më tej nivelin e tyre. Por mendoj që dramaturgjia është krizë më e madhe se sa regjia në Shqipëri. Më e madhe. Pa tjetër. Kjo është përgjigje ime e sinqertë për këtë, që po i përpiqem të bije shkurt. Faleminderit, faleminderit Ledian. Shkojmë në Radio Kosovë. Po. Mirëvete. Patjetër. Edhe një herë ju kërkoj falje zoti Arjan Krasniqi se ju ra kohë që u desh të presni për shkak të intervistës që kishim të incizuar. Kërkojmë falje. Po, zoti Arjan, ne në fillim e kisha në mendjen të ju pyes për voja tuaj të bashkëpunim, si ju keni pasur bashkëpunim dhe para se të fillonin këtë bashkëpunim institucional teatrot tona, por tani kjo problematika është shtruar në Tiranë nga Ledian Gjeqi, lidhë me mungesën e dramaturgve, jeni pikrisht nga ky sektor, si është çështja e dramaturgve dhe skenaristëve në Kosovë, kemi edhe ne të njëjtin problem. Faleminderit shumë, kërkim falja natyrisht është e mirë se ardhur, sepse ishte kënaqësi për mua që këto minuta ti dëgjoj kolegët e mi edhe në Tiranë edhe në Shkopë dhe kronikën nga Podgorica lidhur me çështjet që po i diskutojmë. Me shumë kënaqësi dëgjova të gjitha opinionet edhe natyrisht ne kemi të njohur faktin se bashkëpunimi kulturor në raportet Kosovë-Shqipëri për Maqedoni i Veriut dhe me pjesën shqiptare në Malë të Zi nuk është që ka filluar tashmë ose vetëm me këtë festival. Bashkëpunimet kanë ekzistuar edhe më herët, mirë po institucionalizimi që është bërë me anë të këtij festivalit e vënë në binar më afatgjat edhe e më të shëndosh këtë zhvillim kulturor teatror në mes të vendeve tona brenda kombit ton. Pra nuk e lë vetëm bashkëpunim spontan ose në mëshirën apo vullnetin e individëve apo të vetëm një apo disa drejtuesve institucional teatror, por e institucionalizon në kuptim të bashkëpunimit ndër shtetror përkasisht ndër teatror, por me një lloj garancie nga niveli qëndror që ky bashkëpunim do tjetë afatgjat. Po ashtu historia bashkëpunimit teatror ndërmjet vendeve tona nuk ka qenë historia më mire mundshme, sepse shpesh ky bashkëpunim nuk ka qenë i përpjestuar, ose i balancuar, apo reciprok. Nga përvojat ime personale, ka ndodhë një periud për shemën mas luftës në Kosovë në vitet 2000, letë themi dikun deri në 2010, kemi pas shumë regjisor nga Tirana që kanë arë kam punuar në Prishtinë, teatrin kombëtar, por nuk kemi pas regjisor ose shumë pak nga Kosova që kanë shkuar të bashkëpunojnë ose të prodhojnë shfaqje në teatrin kombëtar në Tiranë. Ose e kundërta, ka pas le themi aktorë që kanë arë më shumë
në një kah ose në një kahun tjetër, por nuk ka qenë reciproke. Prandaj mendoj se ky bashkëpunim institucional i kornizuar brenda këtij festivali dhe që për mendimin tim nuk duhet të jetë i vetmi, në kuptimin jo vetëm festival, por si bashkëpunim ose natyrë bashkëpunimit, tashmë sikur e balancon edhe përpjesën këtë hisën e bashkëpunimit edhe kontributit që mund ta jap secili vend ose secili teatër. Por personalisht jam shumë i lumtur që pjesën teatrore, që e ka shkruar kolegu Xheçi, e vënë një nga regjisorët më kreativ që kemi ne, siç është Ilir Bokshi. Pra natyrë e bashkëpunimit është mëse e mirë se ardhur. Tash i përdal të çështja që u diskutua lidhur me krizën eventuale të dramës shqipe apo të teatrit në përgjithësi në hapësirën tonë gjeografike dhe kulturore. Nga aq sa unë përcjell në dramaturgjinë shqipe, termi krizë mendoj që na përcjell prej kohësh, por ndoshta par nga një këndvështrim më optimist, unë mendoj që kjo krizë provon edhe mund të tejkalohet në rast se ne dramën shqipe e stimulojmë për krijimtari. Për dallim tash nuk e di se si saksisht ose çdo detaj të qëndrueshmërisë dramaturgjike në Tiranë, por në Kosovë ne kemi për shembull si faktor stimulimi shkrimin e dramës shqipe konkursin Katarina Josipi, që i bjen, gjitha vjet shpallet një konkurs për dramën shqipe, stimulon autor, përzidhen tekste. Po, a mjafton kjo? Nuk mjafton, është vetëm një prej segmenteve. Sepse mirë ngriti zotriu po, në Tiranë, është çështja e jetesës. Pastaj çështja tjetër është që historia dramaturgjisë shqipe në Kosovë kryesisht është histori që buron nga shkrimtarët deri vonë, do thotë deri në themin vitet fund viteve 90-ta edhe fillim viteve 2000. Histori që buron nga shkrimtarët, prozatorët, tregimtarët edhe poetët, por në fund të viteve 90-ta kur është themeluar katedra ose programi apo le ta quajmë me terma më thjesht shkolla e dramaturgjisë në kuadër fakultetit të arteve, i ka dhënë një impuls të ri zhvillimit dramaturgjisë në Kosovë sepse ka krijuar breza të ri të dramaturgëve dhe dramaturgëve që tashmë kanë bërë emën jo vetëm në Kosovë, në rajon, por edhe në sferën teatrore ndërkombëtare. E kam plotësisht njohur faktin dhe e besoj atë se shkolla jo domosdoshmërisht të jap kreativitetin ose të bën dramaturg të njohur nëse keni diplomë dramaturgjie, po spaku inkurajon që gjithë ata dhe ato që kalojnë për këtë proces shkollimi, që të provojnë edhe të merren me këtë punë në cilësinë profesionale ose të zanatit edhe pas diplomimit. Kështu që unë pajtohem me kolegun që dramaturg që merren ose do duhet merreshin me shkrimin e dramës, pastaj kishin një lloj sigurie për punën e tyre ose hapësirë dhe mundësi se garancinë 100% sa jap askush, por një hapësirë dhe mundësi që veprat e tyre të promovohen dhe të mos ndodhë që vetëm të krijojnë dramë vetë ata që tashmë kanë dalë në pension ose në afër pensionimit, por të kenë vajza dhe djemë të ri që fillojnë shkrimin edhe procesin e krijimtarisë dramaturgjike. Mbi të gjitha, një prej le të themi sfidave të dramaturgjisë shqiptare është mungesa e skenimit sa dur të teksteve shqiptare. Ne nuk mund ta dim një tekst si dramaturgji a funksionon në teatr nëse nuk e skenojmë, nëse nuk e vëmë në skenë, nëse nuk e drejtojmë aty për ku duhet të shfaqet një tekst dramaturgjik ose dramatik e që është skena e teatrit. Nuk mund ta vlerësoj nivelin e një teksti tim dramaturgjik nëse nuk është skenu. E vlerësojnë të tjerë, por duhet të japet hapësirë dramës shqipe në skena, në teatro, për të parë. E kur shihet nga audienca, kritikohet ose vlerësohet nga kritika, nga ato kritika mësojnë edhe thjesht e shohin si mundësi për korrigjim në veprat e tyre të ardhshme dramaturgët apo dramaturg. Prandaj mund vjen mirë që drejtori Sheremeti në intervistën e tij tha që diku 60% produksionit të këtij festivali është i bazuar mbi dramën shqipe dhe kjo është një fakt inkurajues. Do thotë që mbi gjysma e shfaqjeve janë të realizuara mbi tekstet shqipe. E vetmja mënyrë për ta zhvilluar dramën shqipe janë hapësira skenike dhe stimulimi për t'i shkruar dhe promovuar drama, duke përfshirë edhe faktin e punësimit, eventual si mundësi ose si perspektivë që ne përmendi kolegu Xheçi. Përndryshe në aspekt të cilësisë së dramës shqipe, unë mendoj që drama shqipe edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, por edhe në Maqedoni, sepse i përcjell si produksion dramaturgjik, ka shënuar ngritje, ka shënuar, do thotë, zhvillim, evoluim, bashkësi, forma të reja të shprehjes dramaturgjike dhe teatrore, dhe kjo
ky evoluim i dramës shqipe duhet me u pa e mënyra për me u pa edhe me u vlerësu drejt është thjesht hapësira skenike. Por mbrapa hapësirës skenike ekziston edhe mbështetja simbolike si thash për krijuesit dhe krijuesit e dramaturgjisë. Sigurisht, teatri si një kulturë ndryshe ka nisur me civilizimin e njerëzit, por sot në këtë shekull interneti të ka shumë platformave digitale, a rrezikohet apo po e kuptojnë njerëzit se megjithatë teatri është një kulturë ndryshe? Nivel më i ngritur. Teatri si medium performativ do thotë ekziston tash në vit 2500 vjet, në fund të shekullit 19 kur është prandaj thash se si mbijeton në kohën në epokën digjitale. Kur është zhvilluar filmi ka pas teori që kanë thonë vdes teatri dhe teatri nuk ka vdek, ka mbijetuar. Kur doli televizioni si medium edhe më i përhapur, pastaj thanë se përsëri teatri vdes dhe teatri nuk vdes as në kohën e televizionit. Dhe në kohën e digitalizimit ose epokës digjitale të mass mediave të ndryshme, të internetit, mund ta vëmë në pikpyetje nëse ekziston një krizë që sjell buzëvdekjes teatrin apo jo. Megjithatë teatri prap mbjeton. Edhe për mendimin tim, arsyeja pse mbjeton teatri është një lloj magjie që e përçon komunikimi drejt për drejt me audiencën. Nuk ka asgjë në botë, nuk ka asnjë lloj teknologjie që sot mund ta zaventsoj aktorin përballë publikut në raportin e drejt për drejt që e krijon ose emocionin që ta jap teatri. Prandaj me gjitha ngritjet dhe rënjat, periudhat që e shkëlqimit apo dhe zvetnimit, mendoj dhe besoj që teatri ka përjetuar dhe ka t'i kaluar sfida më të mëdha në kohë më të vështira dhe do t'i kaloj edhe tashmë. Kështu që natyrisht po them që mund të ketë rënje, le të themi, të shikueshmërisë, por prap e gjen veten. Megjithatë, mendoj që teatri ka evoluar për t'u përshtatur si medium performues ose shfaqje, për t'u përshtatur zhvillimeve koherente ose bashkohore në kuptimin që merr formë multimedialiteti. Tashmë për çdo, le të themi, vet ose në kuptimin për çdo periudhë ndryshimi, kemi shfaqje që marrin formën multimediale ose anojnë ka multimedialiteti për të inkorporuar edhe zhvillimet e fundit teknologjike në një vepër performuese ose shfaqje siç është një vepër teatrore. Por si bazament, teatri ka jetuar tash 2500 vjet dhe më tepër dhe besoj që do ta mbijetojë edhe këtë kohë të epokës digjitale. Unë falenderoj që ishi sot në emisionin ton, duke uruar që shpejt edhe teatri kombëtar të jetë në gjendje për të performuar ju aty ku e keni vendin, sepse e di që po punoni në kushte të vështira tani. Faleminderit shumë zotë Jeni Krasnici. Por konstruktohet në duket teatri kombëtar i Kosovës. Po, dhe tani janë zhvendosur në një objekt tjetër që nuk i plotson alternativë. Po, patjetër. Faleminderit. Faleminderit Mirvete, shkojmë në Radio Shkup me kolegen Agona Çupi. Dhe vazhdojnë biseden, ajo do të vazhdoj biseden me Fisnik Zeqir nga Teatri Shkupit. Agona? E shohim që jemi dal minutat e fundit e emisionit, nuk duam që marim kohë. Dhe unë edhe Fisniku përqenë më produktiv, po bonim një përmledhje nga ana jonë si që ndronë puna, sepse ishe shumë interesante kjo ngritja e pyetjes së mungesës e regjisorve dhe dramaturgve shqiptar. Tek neve, përveç atyre gjërave që ju i thate dhe janë, realisht karakteristike për Bashkët edhe për Maqedoninë e Veriut, neve kemi një problem tjetër që është ekstra, shkollimi në gjuhën shqipe që ka filluar më vonë, si për aktor, për regjisor edhe për dramaturg që pothuajse sa nuk e di edhe a ekziston si nuk e di a si, kemi si në gjuhën shqipe. Po. Kjo na çon pak mundësi edhe pak regjisorët i kemi të gjeneratës re, kushtrimi që do të përfaqësoj është nga mund ta quaj nga më të vjetrit, sepse në mosh nuk është i vjetër, Qendrim Iriani dhe pastaj gjenerata që janë studentët e këtyre. Po. Kështu që por e mira është ajo që e shohim. Në fakt është temë e përditshme e gjithë komunitetit artistik, mendoj që në njëta temë hapet edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, ku është vërtet mungesë e madhe e dramaturgëve edhe regjisorëve shqiptar. Tani ka dhe bëhet tani edhe diskutimi tjetër edhe ata dramaturg të cilët janë, se edhe Gjeci, zoti Gjeci e potencoi shumë mirë ata që ka dramaturg të cilët duan të jenë dramaturg dhe duan të shkruajnë, po sa shkrimi i tyre është në fakt i vëshëm në skenë. I vëshëm në skenë, ajo është në pikpyetje. Pastaj pajtohem edhe me zoti Krasnicin që tha se duhet po qëse nuk vihet ndonjë vepër në skenë nuk do të dim se është e mirë ose jo,
Mirë po nga ana tjetër po që se mendon edhe atë se eksperienca e regjisorëve gjatë punës tyre sa vjeçare ose shfaqeve që i kanë që i kanë bërë në gjatë leximit parë, dytës së tretë, më merr mendja që ata mund ta vlerësojnë barem potencialin, po potencialin e asaj vepre sa mund të jetë e inskenuar ose mund të den ndonjë shfaqje e mirë ose perfekte. Sidoqoftë nga ana e castit, ndoshta ne këtu në Maqedoni ndoshta sikur për të t'ia hedh fajin diku, sikur të gjejmë një prehje, themi se mungesa e katedrës që nuk ka deg të dramaturgjisë dhe prandaj edhe është mungesa e dramaturgëve. Mirë po ekziston edhe dega tjetër e regjisorëve ku me dy regjisorë këtu te ne të cilët vetëm tashmë janë të dëshmuar kushtrimi dhe qëndrimi. Tani janë generatat e reja që edhe potencova dhe ti Genti do tjetë pjesmarës Genti, po, Genti do të ashojmë edhe punën e ti. Pastaj është Afrodita ku ka vërtet deri tash që ka punën që ka bë, ka dëshmuar që vërtet edhe ajo mund të jetë nesër një regjisore goxha. Por për deri sa mund t'i numërojmë me emra, do me thanë se... Po, këndej në pjesën regjisoriale, sikur shohim që ka një përmirësim dhe ka një ecje për para. Kështu që tani e kemi edhe festivalin, ku të shohim edhe viteve tjera, të shohim se si do të rritet edhe përqindja, sa do tjetë përqindja i pjesmarësve të autorve, po edhe regjisorve shqiptarë, që të shohim produkte kombëtare të pastra tona. Teatri Shkupit ju jep hapësirë si dramaturgëve. Teatri si... Shkupit patjetër, do të thotë me vite ka dëshmuar që gjithmonë ju ka dhënë hapësirë. Juve punoni vazhdimisht me regjisorë shqiptarë dhe me shfaqje që janë sakt produkte po, edhe, të dramaturgëve shqiptarë. Edhe çdo herë kur ka pas edhe tekstet e autorëve shqiptarë, të cilat vërtet ja kanë vlerë që të inskenohen, atëherë ato janë punuar tani. Ju falënderit, neve nuk do t'ju marrë më shumë kohë. Uroj që ju a kemi dhënë edhe atë anën tonë nga Shkupi. Faleminderit kolege Agona Çupi, faleminderit regjisorit zotit Fisnik Zeqiri nga Teatri i Shkupit. Do të falenderojmë gjithashtu kolegen Mirvete Uka në Radio Kosova, kishte të ftuar drejtorin e Teatrit Kombëtar të Kosovës Kushtrim Sheremeti nëpërmjet një interviste dhe në studio skenaristin dhe dramaturgun Arjan Krasniqi. Faleminderit Mirvete dhe të ftuarve tuaj. Në studion e Radio Mali të Zi ishte i ftuar i kolegut Sinat Gila, regjisori Idris Gjokaj. Faleminderit kolegut Gila dhe regjisori Gjokaj. Edhe njerë duhet të falenderoj Ledjan Gjeqin që ishte në studio këtu me mua dhe kontriboj sot në emisionin Pa Kufi. Shoqë, jeni edhe autor i një libri, Ledjan, po, dy fjalë, kemi edhe një minutë kohë. Fitu si qënjit parë në zhanin e dramaturgjisë, në fakt, para dy vitesh më zgaboj. Po, është një ndër veprat e mia me titull Pak-Pakt, që ka qenë ajo që ju po i referoni, ka qenë një konkurs i qendrës kombëtare të librit dhe të leximit, që zhvilloi në zhanret e letërsisë, në poezi, në prozë dhe në dramaturgji, dhe aty kam fituar çmimin e parë në dramaturgji që më mundësua dhe financimi i botimit të librit. Faleminderit Ledjan. Faleminderit Ledjan. Jeni i mirë se ardhur në Pa Kufi. Dëgjues të dashur të Pa Kufi, ishte e tëra e përgatitur sot në kuadër të emisionit Pa Kufi e njëte 23 nëntor 2023. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen. Nga unë Jau Margjeka nga Studio Radio Tiranës, mirë mbeçi deri të njëte në arshme. Përshëndetje edhe nga Prishtina, mirë dëgjofshim. Përshëndetje nga Shkupi, mirë dëgjofshim. Mirë dëgjofshim. Radio Kosova, Pa Kufi. Radio Kosova, Radio Tirana dhe Radio Shkupi në emisionin Pa Kufi.